Shifni me kë jam, shifni me kë jam dhe ku jam. Shifni. Mreti. Kjo është mreti, jo unë, mreti, kjo është mreti i Karitës. Në Lenjago ka këtu, e? Lenjago? Lenjago. Lenjago, Lenjago, të Veronës është, jo? Po. Lenjago di Verona. Nesër, shifna në Genova, Unë jam këtu në Edhe qendër, pas nesrit po, në Brescia. që Afër, Ju dua të jam këtu gjithëve. me- jam me Vi amo. do të kafe. Vesh ky ka Adidas? Bushi je. Kush po thosh taje neri? Jo po, oh, no bro. Kush po thosh taje neri? Jo po, oh, no bro. Oğlum, Oh, e po më në fund e mora telefonin. Ëm tani ëm, nuk është se kanë kaluar shumë ë, shumë orë që pas daljes time, por ë, çudia ka qenë e madhe. Ë, me këngëtar më kishin krahasuar, me aktor po e po, po me porno star, domethënë si si njihja unë këta. Po si si pas kam njohur unë këta. Të mirë ishin. Na, Thoni ça doni, të mirë ishin. Vjen keq. Në kthesë Mia Khalifës. Përshëndetje njerëz të bukur dhe të mbar. Uh, Viserlo është me telefonin e Anës. Sepse Tea jonë e dashur na shkon në Barcelona. Si guxon njërë pa mua. Nëse ju dua, ju puth, faleminderit shumë për çdo gjë, do të dëgjohemi në vazhdim. Patjetër që po. Po, po. Mirëdita, uh, mbretëresha e penës së agollinjve dhe pse lidhje nuk ke me agollinjt. Uh, e kuptoj shumë qartë nervozizmin dhe sikletin e madh uh, për të parë dikë që bën një lojë shumë herë më të lartë se sa loja jote uh, e vobekt në formatin madhështor të Big Brother VIP dhe e kuptoj shumë qartë që malli me të tjerë banorë aty brenda, siç është edhe Julian Deda, ju bashkon për të hedhur vrer mbi një person që bëri shumë më shumë se që ju të dy bashkë mund të keni bërë në Big Brotherin tuaj. Unë ju lë ta konsumoni këtë uh, mall për njëri tjetrin që keni nga ai vit uh, që ndoshta uh, nuk ishte në favorin tuaj. Uh, më vjen shumë keq që se fitua dot. As unë nuk e fitova në fund ditës, por me sa duket pas kam fituar këtë zilin tuaj. Po dua të bëj dhe një video këtu me dritën e diellit për gjithë ju uh, që keni qenë drita më e madhe e diellit gjatë kohës që unë kam qenë aty brenda, mbështetësit, uh, përkrahësit, ju që keni qenë aty, uh, keni, më keni ndjekur, më, më keni dhënë zemër, më keni dashur uh, dhe që keni thënë fjalët më të mira për mua. Ju dua pa fund, avash avash do ju lexoj, avash avash do ju kthej përgjigje sa të mundem. Uh, nuk di ç'të them. Shumë faleminderit nga zemra, shumë faleminderit për çdo gjë. Mua.